Të bëhemi gati. Bërë me ti mbyllë zyt. A po shë, je i sigur? Po. A je i sigur që s'po shë? Jo, s'po shë. Atëre, vetëm pak sot alqoj kohën, edhe të tregoj se qysh kena me shku edhe qka ki me bo. Dere sa alqoj kohën, për ne, dë, tre, shkojmë. Jo me dorë, zban me dorë. Hajde edhe pak për para shka. Edhe pak për para, që atyë, ta është i najtë e ki. Veç pak, jo, emrin, që të rre. Qërë, opa, e ke prejkë, që tash. Opa, pak që ashtë. Opa. Ajë, përfundoj e. Kena ndimu, ja bojmë sap. Mënë është me jek ta prejkësive. Edhe fitove lojna, përshë e shpejt ke fitu. Edhe t'kena një mu edhe ke fitu shpejt. Shoku jam, ti e ke fitu një Game Boy ose Game Box me cilin mund është me lujt në dorë. Faleminderit që om, knaci me pati. Lejtani. Ton kallë mje. E kishim lejtani e parë, në lojnë e parë, të cilin e parë. Një danët e fitaj dhe e boni lojnë. Dhe e fitoj thuratën. Por ne do të shohim se ku janë lojtarët e tjerë. Me cilt normalisht do zhvillojmë lojra. Jemi në sheshet e kryshti dhe jemi në Prishtinë. Deri sa të takojmë qytetarin tjetër. Por të bërë pjesë e emisionit, ta shohim se cili do tjetë.